Kam përshtypjen se jemi rikthyer, miq të dashur, Klodi na shkruan, Flavio, shpreha Kalipiç është. Fjale, çuditshme. Ndërkohë, nuk e di, a kemi gati lidhjen me zotin Maksimilian? Alo, më dëgjoni? Po, ju dëgjoj, mirëmëngjes, nga po flis, nga shtabi i emergjencave civile? Unë po flas nga Ministria e Mbrojtjes, nga Drejtoria e Përgjithshme e Emergjencave Civile, aktualisht jemi tek Qendra Kombëtare Operacionale e Emergjencave Civile. Si paraqitet situata sot, zotë Dhima? Krahasuar me ditët e mëparshme, situata ka një përmirësim. Dhe po shkojmë drejt një përmirësimi për të po themi përmirësuar pothuajse plotësisht në ditën e njëjtë, në cilën presim një ngritje të rritje të temperaturave në vlerat minimale dhe maksimale të këtyre. Okej. Okay. Madje në ditën e premte presim një rritje të mëtejshme të temperaturave dhe shkrirje në sasi të mëdha të dëborës. Dakor, në këto momente që po flasim, a ka akse problematike të bllokuara që kalojnë vetëm me zinxhir ose që s'kalojnë fare? Akse kombëtare ose edhe më të vogla? Në këto momente që po flasim, akset kombëtare janë të hapura. Okej. Okay. Por kemi ende akse rurale të cilat janë të bllokuara. Në disa qarqe të vendit, sigurisht në ato qarqe në cilat kanë shquhen për dimër të ashpër. Rrenë malore. E kuptoj. Ndërkohë, një pyetje që duhet ta bëj patjetër, rruga e kombit është e bllokuar, është bllokuar me zinxhir, ka bor pastruse? Rruga e kombit është absolutisht e zhbllokuar, dhe sigurisht që gjitha mjetet, kapacitetet janë në dispozicion, kapacitetet e firmave kontraktore. Okej. Okay. Kjo është një informacion që ne marrim përditë në autoritetin rrugor shqiptar. Dakord. Ndërkohë, ku ka pasur nevojë për ndërhyrjen tuaj apo probleme shëndetësore nga qytetarë? Mund na thoni ku keni vepruar, ku keni ndërhyr? Okej, kjo është një temë gjerë, gjithsesi unë doja të thoshe që për vetë profilin, në tipin e emergjencës, të situatës, kemi probleme të ndryshme, të cilat më tepër kanë konsistuar në problemet me rrugët rurale. E kuptoj. Pasur në fillim më ndo një problem të izoluar në rrugët nacionale, për që ato janë zhbokuar dhe kanë qenë gjatë gjithë kosa. Problematika ka konsistuar në rrugët rurale. E kuptoj. Sigurisht që kjo loj emergjence konsiston në separin në jatin prioritet shpëtimi tjetës së njerëzve. Okay. Ju keni qenë në kontakt dhe keni parë dëmën dhe operacionet të ndryshme që janë kryer nga forcat e kërkim shtimit, nga Ministria e Mbrojtjes për shtimin e jetës e njerëzve. Dhe problemet të ndryshme janë shfaqur sigurisht edhe me furnizimin e energji elektrike në një zonë të veçuar, po furnizim me ujë nuk ka pas probleme dhe ndonjë një problem shëndetësor të izoluar. Sigurisht që kishim edhe probleme disa ditë që ishin edhe ditët më të këqija të pikut. Me probleme me shkollat apo edhe kopshtet dhe çfarë. Ndërkohë, të gjitha ato shkolla që kanë qenë bllokuara po thonin që janë rikthyer në operativitet? Dhe kopshtet apo janë ndërprerë? Nga informacionet tona, shumica shkollave kanë filluar përsëri funksionimin e tyre, por ende kemi ndonjë parasysh të bllokimit të qendrës të bllokuara disa segmente ose akseve rurale. Kemi ende në një shkollë që është e pamundur të fillojë mësimin hë për hë, po sigurisht që pritet deri në fund javës të jetë stabilizuar situata. Dakor, ndërkohë është dashur ndërhyrja me bazë materiale në ndonjë fshat caktuar apo me ndonjë ushqim, nuk e di, nga ana juaj me ndonjë batania, nuk e di. Me çfarë keni vepruar apo keni dërguar për të ndihmuar në zonat caktuara? Po ndërhyrjet e Ministrisë së Mbrojtjes, Drejtorisë Përgjithshme të Emergjencave Civile, por edhe të Ministrisë së Shëndetësisë, siç thash, ka konsistuar në problematika të ndryshme të cilat kanë gjetë zgjidhje. Kemi pasur edhe njerëz, persona të ndryshme të cilët kanë qenë të izoluar, të cilët me të cilët është ndërhyrë në shpejt dhe janë marrë, janë evakuar nga zona të cilët kanë qenë të izoluar dhe duke i çuar ata në shtëpitë tyre ose ndonjëri që ka pas nevojë për ndërhyrje shëndetësore në qendrën shëndetësore të spitalit në të afërt. Ndërkohë, nuk bëhet si hë për hë në lidhje me furnizimin me bazë ushqimore për gjinë gjallë apo spari me për njerëzit nuk është kërkuar, për arsye sepse dhe njerëzit janë të vetëdijshëm. Mm-hmm. Për zonat cilat jetojnë dhe sigurisht i kanë një rezervë minimale për të përballuar disa ditë të izoluar. Pra sigurisht ne kemi qenë të gatshëm
Ministria e Mbrojtjes nëpërmjet drejtorisë përgjithshme të rezervave materiale të shtetit për t'i quajtur, për t'i asistuar, për t'i furnizuar banorët e zonat izoluara në momentin që kjo kërkesë do të bëhet nga ana e organeve të njësive të vetë qeverisjes vendore apo dhe prefekturave. E kuptoj, fatmirësisht nuk kemi dëgjuar nga zonat turistike dimrore këtë pasur probleme, ndërkohë ju një apel që do a bëni të qytetarëve që po na ndiqin këto momente? Qytetarëve faktisht apeli i është bërë, unë doja të theksoja që në fillim që në datën 3 janar drejtoria e përgjithshme emergjencave civile ka dërguar një informacion paraprak duke pas parasysh situatën që vinte në të gjitha prefekturat, të cilët ose kanë përcjellë informacionin para lajmërimit e hershëm që ne e quajmë tek të gjitha bashkitë, duke përcjellë kështu të gjithë qytetarëve, të gjithë ministrive, pa janë bërë janë dërgjësuar ose janë paralajmuar para se të fillon, sigurisht dhe nga titullarët e Ministrisë së Mbrojtjes, janë dhënë mesazhe për katë se unë do të thoshja që përgjegjësitë fillojnë që nga qytetarët, përgjegjësitë e tyre, qytetarët duhet të jenë të përgjegjshëm sigurisht për të ruajtur një minimum të një rezerve ushqimore, qytetarët duhet të jenë të përgjegjshëm për të pasuar çatitë e tyre nga dëbora, të shmangur problematika si ato që pam në një të izoluar nga shembja, qytetarët duhet të jenë të përgjeshëm për të bashkëpunojnë midis njëri tjetrit të kenë një kohezion. Në fakt kjo është e çuditshme sepse gjatë fundjavës pash në malin e Dajtit që qytetarët i shkaktuan njëri tjetrit një bllokim prej vetëm 4 orë e gjysmë modeste për të shkuar dhe në parkun kombëtar të Dajtit, të shërëndësishme, sidomos në këto momente dhe në rast të vështirësisht që jemi pak më tolerantë dhe më dashamirës në njëri tjetërit, me sa kuptohet dhe nga mesazhi. Në kohezioni social dhe shumë rëndësishëm në tila raste, gjithsesi, drejtoria e përgjithshme e emergjencave civile ka qenë këtu, drejtoria e përgjithshme e rezervave materiale të shtetit, Ministria e Mbrojtjes është këtu, në dispozicion të qytetarëve për çdo lloj nevoja që ata kanë pasur apo që mund të kenë në ditët në vim. Dakord, ju falenderoj zoti Dhima. Ju uroj ditë të mbarë dhe punë të mbarë dhe sa më pak punë për ju, aq më mirë për gjithë ne. Faleminderit dhe ju. Ju përshëndes.